Një deputet nga radhët e Partisë Lidhja Demokratike e Kosovës shfrytëzoi dyshtetësinë e tij për të votuar në zgjedhjet parlamentare në Shqipëri. Bëhet fjalë për Arben Gashin, i cili komentoi në profilin e tij në rrjetin social Twitter se kishte votuar orët e para të mëngjesit. Mësohet se ligjvënësi kosovar votoi në një qendër votimi në njësinë bashkiake numër 11 në Tiranë. Më parë në faqen e tij në Facebook, pas mitingut përmbyllës të Partisë Demokratike në kryeqytet, Gashi kishte bërë të ditur se për shkak të dyshtetësisë ishte në Shqipëri për të votuar gjatë së dielës, madje kishte bërë të ditur edhe preferencën e tij për Partinë Demokratike. Nën foton e mitingut përmbyllës të PD-s në sheshin Nën Tereza, Gashi ka shkruar: "Në Tiranë me votu për Salën edhe kësaj radhe." Në komentin e shkurtër në Twitter, Gashi e cilësonte procesin e votimit të qetë. "Unë votova, shumë qetë ishte", shkruante Gashi përkrah fotos që kishte postuar teksa hidhte votën në kutinë e votimit. Ky është akademik Recep Ferri, që sot ka udhëtuar nga Prishtina për të votuar në Kukës. Ai tashmë rezulton shtetas shqiptar dhe për herë të parë voton në shtetin Nam, siç ai dhe kosovarë të tjerë e konsiderojnë Shqipërinë. Për të, kjo është dita më e lumtur e jetës së tij. Kjo ditë është ditë e madhe për mua, sepse rruga që kam bërë është shumë e shkurtër në krahasim me rrugën që ka bërë baba im para 77 viteve për më ardhur në Kukës me çel shkolla shqipe. Dhe jam shumë i lumtur që kom arrit ta përjetoj një Shqipëri ku mund të votoj i lirë për popullin shqiptar dhe për Shqipërinë. Ferri ka lindur në Kukësin e vjetër në vitin 1937 dhe 3 vjeç është larguar nga Kukësi së bashku me prindrit e tij, që në atë kohë ishin punësuar nga Kosova në Kukës. Deri në vitin 1977 ai ka patur shtetësinë shqiptare, kur shteti atëhershëm komunist vendosi të mos njihej më kjo shtetësi. Ferri, një piktor i njohur në Kosovë, para 2 vitesh mori shtetësinë shqiptare bashkë me familjen dhe për kontributin e dhënë dhe ruajtjen e lidhjeve me Kukësin, ai është nderi i qarkut të Kukësit.